moment fundit se jemi duke mbaruar. Ajo çfarë më bëri përshtypje, i lutem Regjian, na lini pak edhe ato fotot e topit të art. Ishte djali i dytë i Messit, Matteo Messi, në mos gaboj, nuk ju nda topit të art. Po e ka prenotuar ai familja Messi do marr për 100 vite. Ja, nuk ju nda një sekond. Ai është djali më trazovaç i familjes. Paktë nga ato që tregon vet Messi, domethënë është hiperaktiv, nuk pushon gjithkohës, madje kur ishin në Barcelon. Po njëri nga ata ishte edhe talent në futbol. Talent, po ti e djali Messi, po edhe gjyshi Messi talent. Po i pari është ai që edhe djali Messi, super talent. Që stërvitet edhe është rregullisht në ekip, kurse ti do të ndrojmë emrin, ta kishte Ledio Messi ky zotria këtu do kishte tre topa të ardhë vis, do na vinte në studio sot. Unë, ndërsa, që janë... Po, si para gjykonë, si ka që para gjykonë, po, po nuk mund thuash mbaroi epoka Ronaldo, Ronaldo është histori në vete, mbaroi epoka. Po, nuk jetë me epoka ka mbaruar, sepse neve këtu në studio jemi duke folë për 5-6 futbolist të tjerë, dhe nuk po bijem dakord se cilët janë 12 njërë, përshharuar Ronaldo. Tani në qo se ne do shtronim listën me 30 emra, ju do ishi dakord, Ledio, do ishte dakord për shumë, ka shumë emra që aty. Ka shumë, po prende po vepra, që nuk është për Ronaldo, sepse janë gjithë liste 2-3, 4-5. Si, jam disa vënde bosh, pastaj vin këto Mbappe, Haaland me shok. Pele 1200 ca gola bashkë me Ledion e pam ceremoni, 1300 gola thua. Pele ka luajt pa offside o shoku po. Ai smajto, ai ka marr tani. Jan histori dhe kohë të ndryshme. Po flasim për një lojtar që nuk ka përprodhuar më futbolli lojtar të tillë. Unë dyshoj pak te Bellingham që mund të jetë një domethënë nëse vazhdon me këtë ecuri, do bëj çmendurira në futboll, një mesfutbollor i cili është protagonist me Realin e Madridit, me Anglin, me Birminghamin, me Dortmundin, dhe ka treguar, domethënë, një lloj rritje që vetëm për ta përmbyllur. E fundit ja, 15.3 sekonda. Unë i duren vetëm rikthimit, po kthye Messi në Europë do marr topin art tjetër, edhe sikur kot rri aty këmbi këmb kështu tin kafe. Ska më qetsoja tata, rri të qetë. Nëse Messi kthehet në Europë, jeni të sigurt që do e fitoj prapë.